Faleminderit zonja kryetare. Sigurisht ne po diskutojmë një marrëveshje të cilët, siç e shprehet edhe ministri i Financave, të cilët ka një rëndësi për sa i përket rrugës dhe korridorit të rrugës Qukës-Qafloq. Por unë qysh në fillim jam tepër skeptik dhe mosbesues që ky projekt i cili do të realizohet nuk ka vend për abuzime. Nuk kemi kundra absolutisht, sepse këte ka nisur qeveria djatë në vitin 2013, qysh nga vitin 2015 të cilët ju e keni filluar një projekt të tillë, 7 vite dhe nuk ka përfunduar. Megjithatë, përpara se të jap shpjegimet më poshtë, unë në emër të Partisë Demokratike përgëzoj dhe falenderoj të gjithë banorët e bashkisë së Divjakës dhe kolegën ton Ilda Dhori, të cilët ka qenë atje në të protest për shkelmimin atij trau të palishëm, sepse edhe kali i Vlashit ke filmi Pylli i Lirisë ka qenë i lirë. Edhe banorët e Divjakës ka të gjithë të drejtën e Zotit që të jenë të lirë në aty, sepse është gjaku, djesa, kontributi i tyre, banorët të parasit të tyre edhe pasasit të tyre. Por ju nuk lini vend pa gjetur ku ka para dhe 500 lekë, 1000 lekë do e merrni të xhirni si thua fjalës urt popullore dhjami nga pleshti. Se kshu jeni gatuar. Vazdojmë më tej. Po, dëgjova gjithë diskutimet tu. Dëgjova një diskutim që troqi vëmendje nga një kolege të cilët e kanë patur kolege edhe në sistemin e drejtësisë që ruaj konsiderat pa diskutim, edhe tani në kryetaria, e cila tha në fjalën e tij, troqi vëmendjen, ne tha jemi të gjithë të barabarta deputet. Ne jemi të barabartë vetëm në titull, por të barabartë nuk jemi. Unë mund të jemi barabartë me disa zonja të nderuara këtu, edhe zotëri të nderuara këtu, por nuk jam të barabartë me ato deputetë apo ato ministra të alabarit. Nuk jam. Edhe zotë të dëshore kur, sepse ky është ndryshimi i madh që kemi ne. Ndryshimi i burrave zonja të nderuara këtej dhe këtej, të cilët nuk kanë tituj dhe nuk janë abuzuës dhe nuk janë hajdutë. Ndërsa pjesa tjetër të cilët janë abuzuese janë që kanë titull tjetër. Sigurisht, edhe këtë mund t'ja ilustroj shumë mirë pse nuk jemi të tillë. Nuk jemi të tillë, sepse ju e dini që keni koleg, ish ministra, deputet brenda radhët juaj që janë në burg, dhe të cilët përgoria Spaku i kanë nxjerrë me prova, të cilët në vend të punonin për qytetar shqiptar, po nëpërmjet kompjuterit tyre vinin gjithë ministrinë në dispozicion për inceneratorat e famshëm. Dhe ja, këta janë të vërtetat. Dhe ju vini edhe ashisi moral dhe flisni këtu si kur jetonin hëns, në jetonin në realitet. Por realiteti është komplet tjetër. Sigurisht, si që janë afera e portit e cilët javën tjetër, gjithë kolegët e opozitë do të denonsojnë që është një kontratë skandaloze. Nuk jemi kundër investimit për ndryshimin e portit, për turizmin, por për abuzimin jemi kundra. Kjo është dallimi. Sigurisht, për inceneratorat, tani si mund të flisni këtu? Pa ju e dini fort mirë që thash, të gjithë është një skemë e pasë korruptive e cila inceneratorët bën mu, kemi ministra, deputet, tjerë dhe priti që të ketë dhe tjerë në burg. Nuk është kënaqësi se ne do të shohim burg, por janë abuzuar si të tjenë bas hekrave të burgut. Sigurisht, unë për sa përket këtij momenti, ju e dini të nderuar miqtë e mi. A bëhet fjalë për evazionin fiskal? Pa diskutim që ka, ka përmirësime, ka, po ka shumë vend. Kemi probleme për sa përket legalizimit të kanabisit të cilët kërkon kryeministri jon, pa e dini që ky legalizimi i kanabisit do t'i hapi rrugën abuzimit, ashtu siç u mbush në vitin 2014, 2015, 2016 Shqipëria 99% që kultivonin kanabis një pjesë e caktuar e njerëzve në zonat caktuara, të e dim gjithë. Po sigurisht për sa përket alarmit që ka ngrit Bashkimi Evropian për amnisti fiskale, por pra e dim. Po ju e dini fort mirë, sepse ku gjetën ato para të cilët janë të investuar në kullat e Tiranës? Ju e dini që këtu, as 5 metra më larg, kulla që kemi këtu e kastratit, shitet 4.000 deri në 5.000 euro një metër katror për banesa, pa llogaritur aty ku kërkojnë Dibrant, Laçiant, Tropojant, Kuksiant, ku të bie balkoni i hartës, i cili ka shkuar, çmimi nuk di sa ka shkuar, edhe po flasin për rrugët e Tiranës, e gjithë e dim, ku një nën nga Laçi ka shkuar aty me një torbë që i themi me çantë Louis Vuitton, që kushtonte 5000 euro, kur ka ikur i ka thënë arktare merë çantën, ta ka bërë dhurat 5000 euro çantën. Pra këto janë paratë që ju duhet të dëgjoni dhe ju dini fort mirë këto gjëra. Kurse për një banesë
më fali, për një metër katror, për dyqan është 8.000, 10.000 euro, si ka mundësi mund të i blej në një normal, një qytetar normal, apo një biznesmen normal të blej të çmimet larta, ku janë të para? Janë para të cilë pra vinë, nga trafiku drogës. Kush është në portin Durësit? Ju e dini, për para 3 ditë është arrestuar kryedispeçeri i portit të Durësit në Belgjikë. Për llogarit të qeverisë italiane. Imagjinoni, ju e dini fort mirë që Banaking apo çanë agjenci tëra transporti të cilët bien me transportin të mishit apo çan firmat e tjera vin kilogram kujtal me kokainë. Pra ç'ça? Ç'a ne tregoni, ne vini na tregoni që ka realitet tjetër. Jo, kjo është realiteti i vërtet. Ndërsa pas sa përket rrugës Kukë, fali Qukës Qafloç, e cila është 130 milionë euro. 130 milion dolar, si që tha ministra, ka përfunduar 99.4% të punimeve të gjithë rrugës. Dhe ju për 0.6% merë 1/3, më shumë se 1/3 e fondit të cilin e shpenzuar për 99.4%, që do tëtë për 0.6% merë 58.6 milion dolar. E njëta mënyrë abuzimi, e njëta gjë, është si që bërë rruga Krabës, tuneli Elbasanit, që ju dini fort mirë, dhe ju dini fort mirë, të cilë dhe aleatet të juaj, në vitin 2016-2015, i zdatë vete për skarifikimin e i bës aty 35 milion euro. Kosta e rrugës tunelit Elbasanit ishe në banka islamike 312 milion dolar, përfundon në 450 milion dolar. Kjo është e vërteta. Si ka mundësi që të rritë në të kosa kjo? Jo, po ju jeni mjeshtra për djetur të gjithë abuzimin e për djetur. A e dini që 25 milion dolar fitojnë arbitrash shëqëria aktorët me anë që ju su paraqitet në arbitrash shëqëria shqiptare, sepse ishte marrëveshje për të larguar, për të vazhduar vjedhin në rrugën e Elbasanit? To janë vërtetat. Po ju zdoni të pranoni. Pikërisht, për na muslimeni, keni quar 23 milion dolar, euro, më fali, 1 kilometër rrugë në fush. Po ju u arrestua dje nga spaku. Kush ishte? Njeriu i afërt juaj, Arben Dervishaj. Çfarë ishte? Ishte personi i cili mbahej të gjithë evidencat për sa nëse kryeshte punimet apo nuk kryeshin sipas shoqërisë së tij të supervizionit. Dhe bënte firmoste letra, firmoste para, të cilët nuk janë kryer në terren në instalatorin e Fiat apo të Elbasanit ku ishte. To janë të vërtetat. Pra ju gjeni me të gjithë format, mënyrat se si në atë projekt të cilët është për të zjerë para, dhe sidomos ku vjen për para zgjedhjeve vendore, apo për para zgjedhjeve parlamentare, ju i gostisni klientët e juaj. Edhe kjo është e vërteta, edhe kjo është e vërteta dhe nuk ka ku të shkoj, ndërsa për të patur parasysh, po marë Qakun Elbasanit, po marë Peqinin, po marë Belqin, po marë gjithë Librazhdin, apo gjithë zonat e tjera të cilin kemi përqark, a e dini, ja kam thëllë herë tjetër, që në Peqin nuk kalohet për shkuar në ambulancën, me ambulancën për shkuar në spital, sepse rrugat janë me gropa, rruga nuk kalon më zëtori, nuk kalon më traktori, kjo është një gjendje skandaloze, ndërsa atje ku do marrin klientët, ku do dorovitën klientët, sigurisht ju i jepni ato këtyre. Por, unë kam bindje, ashtu si që kam përfunduar veprat e tjera të cilët ju i keni miratuar, të cilët kanë patur abuzime, të cilët janë përpara drejtësisë, si rastin e senatorëve, jam i bindur që edhe shumë aferat e tjera korruptive, sidomos në infrastrukturën e rrugëve, apo PPP të cilët janë të dhëna nga ana juaj, do jenë përpara drejtësisë. Është çështje kohe, çështje muajsh apo çështje vitesh, sepse t'jeni sigurt që ku ka abuzime, ku ka vjedhje, ku ka shpërdorime, ku ka dokumente shkresore të firmosura me firmë nga personët e cilë ka qenë përgjegjës në rrutjen apo në mirëmbajtjen e fondet e shtetit të cilë mos të abuzohi, ato dalin një ditë. Dhe unë këtu gjejmë rasin të bëjë thirje. Të gjithë ish kolegëve të mi, prokurorët, që të cilët janë në spak, donë se kanë shumë vëshësi, donë se kanë shumë presion, ndonë se ne kanë të pamundur për t'i kapur të gjithë aferat korruptive të kësaj qeverisje, do t'inkurajoja bashkë me të gjithë kolegët e mi të opozitës, opozitës e vërtet, opozitës e ndeshme, opozitës e papërlyer, personat të cilët nuk kanë përfituar në aferat për gjatë tyre 32 vitve në drejtimin e qeverive shqiptare, ato duhet të bëjnë një shërbim të jashtëzakonshëm këtij populli, sepse ky popull, kjo shoqëri nuk shpëton më, absolutisht është iluzion
është iluzion, nëse këtu me zgjedhje të lira do të bëhet ndryshim pushteti apo do të ndryshohet, do të kemi rotacion. Rotacioni këtu do të vijë në çastin kur përpara drejtësisë, mbas hekave të burgut do të jenë ish-ministra, kryeministër apo ministra, kryetar bashkie, apo tjerë personalitete të larta, apo të administratës të lartë shtetore, të cilët kanë abuzuar. Kjo nuk është thjesht thirrje që unë cilit bëj, por kam bindje dhe besoj shumë sinqerisht që spaku në muajt e vazhdim, sidomos në vitin 2023 edhe vitin 2024, t'jeni sigurt që do shikojmë gjëra të mërshme të abuzimit që janë bërë nga kjo qeveri. Ju falenderit.